kryesi Mirela. Faleminderit për ftesën. I ftuar në studion e ABC News, ish kryeministri Sali Berisha ka deklaruar se sipas tij opozita po punon për afrimin e asaj që ish lideri demokrat i quajti pika e vlimit dhe se do të jetë në ballë të kësaj rruge popullore jetike për fatin e Shqipërisë sipas tij. Opozita do të jetë në krye të kësaj lvizje mbar popullore e cila është rruga e vetme për të bërë një zgjidhje edhe e dhimbshme, por jetike për fatin dhe të ardhmen e Shqipërisë. Unë mendoj se opozita po punon për afrimin e asaj që quhet tipping point apo pika e vlimit, e shpërthimit në sociologji. Dhe çdo qytetar duhet të punojë çdo minutë, çdo orë, çdo ditë. Plani B, përmbysja me forcë e tij dhe sa më shpejt rrugë zgjidhje tjetër, absolutisht më thot ku shtoj nuk ka. Se çfarë jemi ne sot? Sot jemi një rubrik kanabisi, droge dhe një rubrik bixhozi dhe një vend pa drejtësi. Kjo edhe pasi përish kryeministrin Berisha zgjedhje me Edi Ramën nuk mund të ketë. Unë shoh që opozita po bën përpjekje shumë serioze, ka filluar punën për zgjedhje. Unë them këtë që me Edi Ramën zgjedhje nuk ka. Këtë jam shumë i sigurt. Edhe në qershor kam patur bindje se zgjedhje Edi Rama do t'i dhënoj zgjedhjet. Kam qenë shumë i bindur. Por midis bindjes dhe vendimit për të bojkotuar zgjedhjet, unë preferoja të mos bojkotojmë zgjedhjet. Çfarë zgjedhje ishin ato? Kështu që eksperimenti u bë. Çfarë do thotë? Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje. E nëse në qershorin e kaluar, lideri historik i demokratëve u pozicionua kundër bojkotit të zgjedhjeve me çdo kusht, tashmë... Unë të pakten nuk nxis më. Jo, kam nxitur, kam qenë nxits për të marrë pjesë në zgjedhje, nuk nxis më. Për Sali Berishën, vendi ndodhet në kushtet e një grushti shteti, ku gjykata kushtetuese nuk funksionon, dhe funksionet e gjykatës së lartë i ka marrë vetë majoranca. E në një situatë të tillë, parlamenti nuk duhet të ekzistojë as 10 sekonda më shumë, theksoi ai.